Peshqinit e shqiptare ka shënuar një tjetër sukses të madh në kampionatin botëror që po zhvillohet në Almaty të Kazakistanit. Pas shpalljes kampion bote të Danil Godelit një ditë më parë, të tetënte në mesditë ka qenë rradha Romela Begaj në kategorinë e femrave deri në 68 kg për të regjistruar një tjetër rezultat të jashtëzakonshëm. Bega i ka fituar medalin e arit në stilin e shkëputjes, duke ngritur 113 kg, po aq sa rivalja vendase, peshkritësja nga Kazakistani Karina Goriceva. Por Bega i mori vendin e parë me peshë trupore më të lehtë, duke bërë të valvitet edhe një tjetër flamuri shqiptar në botrorin e peshkritjes në Kazakistan. Në fakt, shkëputja ishte pika më e fortë e Romela Begës, e cila në stilin e shtytjes ngriti 132 kg, një rezultat gjithsesi i mirë në planin personal, duke u rënditur në vendin e 9 me 10 kg më pak se sa kinezja Deng Wei, që mori medalin e ardhë. Ndërsa në dy garësh, Romela Bega u rëndi në vendin e 7 me 245 kg, 17 kg më pak se sa kinezja Deng Wei, e cila dominoi me 252 kg në total edhe dy garshin. Rezultatet e shkëlqyera të Daniel Godellit dhe Romela Begës i japin pikë të çmuara peshkritjes shqiptare për kualifikimet e Olimpiadës së Rios në vitin 2016.